përvalonin që i shprej mendimet e veta, unë i ndëgjova gjithë këto. Për mu ka qenë hera parë që ka marë pjesë një kuvend, faktikisht edhe ky ke kuvend jashtë zakonshëm, jo kuvend i rregullt. Unë atë ditë pak a shumë më mundu me shfaq, pak ose me shprej mendimet e mija, shka unë e komendu. Pika parë ka qenë përshtypja e ime ndaj ati kuvendi, dhe me thonë, kur hinë, nuk e disha jem ka hinë një burgë sigurisë lartë, apo jem ka hinë një federatë futbolit. E pse, cila ka qenë arsyeja? Arsyeja ka qenë hyrja, dhe me thonë, hyrja të federatës ke pasë për mi 2-3 policë aty. Ndërsa, kur je futë mërëna në federatë, nuk ke pas shka me pa aty, ka qenë zi komplet për sigurimi. Arsyja që la është, nuk e di ju. Nuk e të lutem, nuk në ndërbreva zotri Vatatina, në dëgjom, për ndërit. Une nuk në ndërbreva, une një jetë mendimet e mija. Edhe, është shera parë që marë pjesë në atë kuvend, e pashë, dhe me thonë, une i prita, u shfaq zotri Ademi, të gjithë aty që ishin zotri sekretar Hoda, edhe i ndëgjova me vëmendje deri në pikën kërë me dhonë mendimin tanë, faktikisht pyetjet ose mendimin tanë. Unë jam qua deti, kom thonë mendimet e mija, qka unë e kom mendu personalisht, edhe qka mendoj personalisht, ka qenë pikrisht aja që ja kom thonë adit në kuvend. Unë e mendoj që dy arsyet pëse nuk licensohet federata, edhe që në marë rekomandimi për i ministris, kanë qenë zotri Agim Ademi edhe zotri Tauland Hodaj. Arsyja pëse kanë qenë, edhe ka qenë se Agim Ademi i ka shkru një vrejtje edhe është një person në nëhetim. Po? Tjetra është për Tauland Hodën, nuk është sekretar, po është UD. Dhonë edhe kjo tjetra ka qenë si vrejtje e ministris. Ndërsa, të him të draft statusi, me dhonë statuti, kena pas shumë mos përputhje shka i ka lyp me kërëseja edhe shka ke mujt nja faktikish me nëzër ose me ledzunat